Ora për momentin është 5:52 e mëngjesit dhe jemi duke shku në fakultetin e mjekësisë. Për më shumë se 10 orë, profesorët e Universitetit të Prishtinës do të hynë në karantinë, do të izolohen. Për të përpiluar provimin pranues të fakultetit të mjekësisë, sot më 10 shtator 2024. Kjo është metoda e karantinimit që fakulteti mjekësisë e praktikon çdo vit për pranimin e studentëve në vitin e parë të studimeve themelore. Përmes kësaj metode, fakulteti mjekësisë synon që pyetjet e provimit pranues të mos shpërndahen derisa të shkojnë kandidatëve që do t'i nënshtrohen këtij provimi. Gjatë karantinës, profesorët që përpilojnë provimin pranues të fakultetit të mjekësisë nuk kanë çasje në telefon dhe në hapësirat jashtë objektit të fakultetit të mjekësisë derisa të përfundojë provimi pranues. Më 18 korrekt, kallzo.com e ka monitoruar karantinën 17 orëshe të profesorëve që përpiluan provimin pranues për afatin e parë. Karantina afatin e dytë është e kemi pas vjetë për herë parë, domethënë si e kemi testu, për shkak që është domethënë numri 10 fysh më i vogël se sa afatin e parë, domethënë kemi pas fysh afatin e parë kanë 1750 studentë. Këta fatë janë 170, do të thotë se është numri aplikantëve më i vogël. Atëherë e kemi shtyp provimin pranues, si në bakë në ratë, i cili normalisht është në ratë në mëngjes, këtë kemi aplikuar dhe dje, që është provimin pranues në ratë 3 në bazë ditë, në mënyrë që karantinat fillon herët në mëngjes, do të thotë në ratë 6 dhe në ratë 3. Si metodë, a mendoni që ka efekt ashtu që synon fakulteti mjekësisë, që mos më shpërndat pyetjet? Si metodë është shumë efektive, unë e përpresoj që këto 10 ditët e kaluara kanë treguar që është si metodë efektive shumë. Mirëpo nuk është e lehtë për me e realizuar, por ka shumë sakrificë për qytetarëve dhe komisioneve për primimin e pyetjeve dhe komisionit për pranimin e studentëve. Jemi në minutat e fundit kur do të fillojë karantina dhe profesorët pritet që t'i dorëzojnë telefonët, ndërkohë zhurmues janë vendosur në ambientin e fakultetit mjekësisë, të cilët do t'i pengojnë valet e telefonit. Profesorët pritet që t'i përpilojnë pyetjet për 4 programet e studimit të fakultetin e mjekësisë: mjekësi e përgjithshme, stomatologji, farmaci e infermieri. Secili program i ka nga 50 pyetje, 25 nga lënda e kimisë dhe 25 nga lënda e biologjisë. Profesorët e kimisë dhe biologjisë janë këto. Së bashku me profesorët e fakultetit mjekësisë që do t'i përzgjedhin dhe aprovojmë pyetjet e provimit pranues, për pak do t'i dorëzojmë telefonët dhe pritet që të hyjmë në karantinë. Ora është 4:25, ka disa minuta që jemi liru prej karantinimit, së bashku me profesorët që përpiluan provimin pranues të fakultetit të mjekësisë, dikun rreth orës 4:10 të mesditës jemi liruar nga izolimi në objektin e fakultetit të mjekësisë, ndërkaq telefonet i kemi pranuar para kësaj ore. Profesorët kanë hyrë në karantinim prej orës 6:25, dikun rreth orës 6:30 kanë filluar që t'i përpilojnë pyetjet e provimit pranues për lëndën e kimisë dhe për lëndën e biologjisë. Rreth orës 9 të mëngjesit, profesorët e kimisë i kanë përpiluar pyetjet e provimit pranues dhe ato janë përzgjedhur nga komisioni i fakultetit të mjekësisë dhe më pas profesorët e kimisë kanë vazhduar që këto pyetje ti vendosin në kompjuter dhe më pas që ti printojnë provimit pranuese sa përket grupeve A dhe B për lëndën e kimisë për drejtimet e saktuara të fakultetit të mjekësisë. Pastaj kanë kaluar këto provimet pranuese të lëndës së kimisë që të përkthehen nga përkthyesit e gjuhëve turke dhe gjuhës bosnjake. Për studentët që kanë zgjedhur që ta kenë provimin pranues në këto gjuhë, ndërsa profesorët e biologjisë i kanë përpiluar pyetjet rreth orës 1, ato janë përzgjedhur nga në orën 1 janë përzgjedhur nga komisioni i fakultetit të mjekësisë dhe më pastaj kanë filluar që ato të printohen diku prej orës 2 kanë qenë të gatshme që t'u jepen edhe përkthyesve të gjuhës bosnjake dhe gjuhës turke që ato të përkthehen për studentët që kanë zgjedhur të testohen në këto gjuhë.
Para orës 3 kanë fillu studentët që të mblidhen në objektin e fakultetit të mjekësisë dhe më pastaj ata janë pranuar brenda dhe radhazi janë thirur në emrat e tyre për tyrë në salat e caktuara. Që shkoj karantina sot, është hera dytë këtë vetë që po e mbani, është ma ndryshe këtë afat edhe si e menaxhut si proces? Po, në fakt është hera e dytë, natyrisht është afati plotësues dhe vështirësit gjatë këti proces janë shumë të ulta krahasuar me afatin e parë. Mirë ka shku procesi dhe ju se i kemi pa, ka pas ma pak kandidat, nuk kemi pas pengesa, ta shku presim vetëm edhe përfundim të provimit edhe të vazhdojmë dhe rezultatit. A vlerësoni si metodë të rëndësishme dhe efektive karantinimin e profesorëve që i përpilojnë pyetjet e provimit pranues në Fakultetin e Mjekësisë? Për momentin është mënyra më e mirë, pra nuk do të thotë që nuk ka vend për përmirësim. Në të ardhmen duhet me pa ndoshta edhe një mënyrë tjetër, sepse ky sistem është i lodhshëm. Është i lodhshëm, duhet pa të edhe vetë. Jo vetëm për komisionin, jo vetëm për menaxhment, po edhe për profesorët që i përbinojnë pyetjet, është një proces relativisht i rrallë. Ka mundësi, për shembull, me bë bankën e pyetjeve, para prakisht të ekziston ministri të arsimit, dhe pastaj në bazë bankës pyetje, po themi 2000-3000 pyetje, s'është më rëndësi sa, me i përzgjedh pyetjet edhe me vazhdu procesin.